Live-in, share live-in, share live-in gjithë. Sen jo. Po shkoj në vitore. Po njerëz, janë këto like jo va. Këtë kam qef me mujt për syt ballë. Kam shumë qef me mujt këtë djalin. Kam qef me mujt se më duket si Jozi. Të dish ti sa qef ka mundur të mund ty. Hajde, unë jam gjesti ti Jozi, jam 10 kg ti muskuloz. Hajde të shohim kush. Po kur të humesh mos ma fut shpullë, që. E mos dukem i vogël që kush më ma fut shpullë apo, se kur dal prej Big Brother të kallzojnë ty. Ama shpulli kishte rënë për të rënë, flasim Ja, realitet. për shpijet babit pra gjë më të ulë, s'kem po atash sa qysh se kam dhe sot. Po mirë, tani një sekundë, Aron, bëj muhabet tamam. Po, Ai tha mos më hap derën, o e hap vet, po iki. Nuk ja tha mos më hap. Po ja thanë të gjithë lere mos i hap derën, i thanë. Pse? Unë po t'isha në vend gjestit e di çfarë do bëja. Një gjë ta themi diçka. E, ajo në televizor. Një, është program televiziv, edhe në live. Dhuna fizike është një diçka shumë ekstreme që duhet mu përdor vetëm në raste ekstreme, ku të më preket njeri, ose cenohet jeta, ose je. Po ofendime është o Arion. O, nuk është ofendim më shak se s'ka cenu kërkon ja lojë. Tani hajde lujm shahun e ti dhe të mujën e ty ti ma fut gosht. Jo, Po e, unë t'isha në vend të atij, e di çfarë bëja, unë t'isha në vend gjestit? Apo ikte ky Jozi, po dilte na loja. Jetën. Tu. Zotri e vlla. Ta kishte marrë për provokim, po, ai, o shok, ai ka hum, ai ka hum, ai ka hum, edhe moralisht ka dalë i dëmtuar, i humën dy herë, i dalën dy herë, edhe ka desh me dalë demek me lanë në shenjë aty, me met në histori. Mirë, edhe ajo pjesë është lule do çuna. Aja djali lek, Ajo pjesë është. ka met, ka desh me net në histori, kesh që bana, unë e bana diçka, ka me met, tani sa tjetë jeta ka më kujtu si ai, po për zotin e madh në autobus në qenë uf me mu, në autobus. Pasha familjen, peshit për drejtorës kisha me lanë, veç me, hajt me sallon në histori. Ja shok se s'ka prek as në ner, as në familje, as në sede, kurkun. Nuk e kam ndjek shumë ajo, me thënë të drejtën. Unë personalisht e kam ndjek shumë, po. O shok, on luj, only luj, jo vlla, luj me rregulla. Luj. Mirë, ajo mbase në ana psikologjike ai e ka ofenduar, S'ka ka më dashur lidhje ta ulë. psikologjike, që s'ka shumë me moral, pse hini prap mos i humbi ai, e ky e fali. Për 5 o çuna. Mirë. Për 2 për 5, o çuna, për 2 për 5, për 2 për 5, për 2 për 5, mos rrini kot, ori, o shejtan, o emri çik, o Dark Angel. Gjithë bashkë çuna, dy loje kemi me Aroni për 2 për 5, për 2 për 5. A moremi këtë lojë? Jo, për se të bëhet s'ka shanse. No, 1500 vet vetëm me like e kishë marrë lojën. Bom u kthy tash me like e ktheni dorën. I lum dora, Ata ju erdhën thaft, bën like ju thaft dora. Ju thaft dora se të bëtëm sa tregu djalë më i lek qysh se një historia e televizionit publik shqiptar e deri më sot djalë më i lek sa tregu. Ha ma e keni primën e ka bani shaka tani. Pse ja ke takatin dikujt fizikisht jo, se s'ka prek as në moral, as në fytyrë, as kurrë. Qa mendimi ke ti? Do të pyes seriozisht, se më vinë njerëz që më komenton. Të pyes O shok, o jam unë që kam përdor dhunë TikTok, s'ka.